është që sot jemi duke shkuar drejt anëlit bashkimit kombëtar. Ju e dini mirë që e bëmë edhe luftën e ushtrisë lindore të Kosovës. Por kur ta esna që e kemi këtu, esna që e kemi mbar botën, që sot esna të demali pozhorit gjinën Stamoll, Bobëve të Lubenisit, në Kanot, Australi, në kretë dhe në global të sferës në globit të botës. Andaj, nuk du t'je marë fjallë, unë jam së më Berisha, jam i bollit kombëtar, kryetari i bollit kombëtar të Kosovës, erdha pak më vones, nuk du t'ju marë ko, ju përshëndes në mën bollit kombëtar të Kosovës, ja kemi pru një mërjoje, nipit tisën tërpez, dë vjen të amerë, rënjof Shqipëria etnike, rënjof bollit kombëtar, rënjof të ushtria së imtore a Kosovës. Këna më në gëpërinë.